A duhet korrektuar rritja ekonomike, pra kjo gjiroja e përgjithshëm, a duhet korrektuar me indeksin e inflacionit apo është teorikisht është korrektuar? Pra, teorikisht është zhveshur. Pra, në çonse ne kemi 2.3% po themi rritjen, 2.23 sa ishte ajo. Tani është llogaritur, është hequr ai 8% apo është hequr 2%, 1.5% sa e kemi pasur para? Ana metodologjike po. Në teori po, në praktik varet se si e llogarisim inflacionin, thë. Sepse nëse i themi që inflacioni është 8%, i heqim një 8% dhe ajo rritet plus 2. Por nëse inflacioni ishte 15% dhe i heqim 8%, ajo në fakt nuk është plus 2, është minus 5%.